fjala ajo. Unë fillimisht kur ndërtova ekspozitën kisha disa tituj, para se ta rjetë kjo. Njëherë doja me quajtur i dashur vlla, ose vllai im i dashur. Sigurisht që është një titull i marr borxh nga një libër që në rinin time që kam lexuar dikur, i Archibald Cronin. Mirë, po më pëlqeu edhe, domethënë, formulimi i titullit është i mrekullueshëm nga brenda. Në përgjithësi njerëzit kërkojnë një ndihmë në jetën e tyre. Ti e parë dhe njerëzit që besojnë, dhe që nuk besojnë thonë o Zot më jep fuqi, o Zot më bëj këtë. Edhe pse nuk besojnë, kupton? Domethënë gjithmonë e kanë ngritur kokën sipër, e kanë ngritur kokën ke qielli, sepse toka nuk e ja ka dhënë, nuk e ka shpërblyer, domethënë ka munduar më shumë se ç'duhet. Dhe qielli meqenëse ka qenë figura më e pastër dhe yjet gjithmonë i kanë ngrasuar me ëngjit apo me shpirtrat e të afërm të tyre, të cilët kanë ikur, janë larguar nga kjo botë, janë kthyer në yje. Dhe ata duken sikur rinë dhe i ndihmojnë njerëzit. Ajo që thonë në përgjithësi që e ka ndihmuar ylli i tij, e kupton. Kësa radhë yjet asë nuk ndihmojnë fare. Rinë atje, sipër, rinë indiferent, shohin zullumin aty poshtë, e kupton, dhe janë mërzitur me zullumin e tokës dhe thonë letrinë atje. Mua më bëjnë shumë përshtypje njerëzit të cilët janë në zgrip të qenies tyre, e kupton. I shoh edhe njerëz të cilët nuk është se i shajnë apo i mallkojnë apo i lërgojnë, në fakt janë indiferent. Do të gjithë ne jemi indiferent ndaj këtyre njerëzve. Dhe për çudi, edhe pse jemi janë indiferent, këta njihen më shumë se sa ne. Unë shoh shumë publik që vjen këtu dhe thotë, këta e kanë parë në filan vend. E din se ku rinë, mënyrën si lypin, mënyrën se si flasin. Disa janë të heshtur, disa nuk lypin fare, e kupton. Dhe mua thjesht më bëri përshtypje që këtë pjesë, le të themi, të abandonuar nga shoqëria, të merja, t'i vija si personazhe të një drame të madhe. Dhe atë, si më thënë, mbulesin që kanë ato robën, që kanë të recka, të shqyër, të grirosur, unë t'i ngjishja edhe një lloj shenjtërie. Për të thënë që neve duhet kemi kujdes.